takimin e lullit e vrejta diçka ish full për mu, po kam qef me vet, personalisht pse mu shprej ashtu për mullit? Ku gjot, ka përmen lahulle ve la që ki thot? Ja, një shpull kish thoni, mirë mja i shpull. Edhe diçka ta shqev, a të pse i thashtë, zi e që më dhim të shumë, se me më dhim shumë tja kësha fontane. Nuk shkohet më rënda ke me mor tjetërin për goje me full se, oke, okay, dhe kjo është marri. Se së dojnë asë, pa më varë, o heq, vrema, o heq, o ama net për ta lënë shuku, se ti bukur i e, nga më së mprek, dy bizik fo. Së mprek? Po, takimin e lullit e vrejta, diçka ish full për mu, po kam qef me vet, personalisht, pse mu shprej ashtu për mu lullit? Ku gjot, ka përmen lahulle ve la që ki thot? Ja, një shpull kish thoni, mirë mja i shpull. Edhe diçka ta shqev, a të pse i thashtë, zi e që më dhim të shumë, se me më dhim shumë tja kësha fontane. Nuk shkohet më rënda ke me mor tjetërin për goje me full se, oke, dhe kjo është marri. Se së dojnë asë, pa më varë, o heq, vrema, o heq, o ama net për ta lënë shuku, se ti bukur i e, nga më së mprek, dy bizik fo. Së mprek?